Personi si po e shenë në pamje me kryeministrin Kurti, u kanë i arrestuar për rastin Brezovica, po u kanë i dyshuar edhe për fajde. Ky person më herët u pa në foto edhe me figura tjera politike. Vëllai i ish-presidentit Hashim Thasi, policin Amir Gërguri, Agim Veliu në LDK-s, Balim Muharremajn e AK-s. Kryeministri Albin Kurti ka bërë sot një postim, një video në Facebook, ku ka njoftuar për nisjen e punimeve në rrugën Prizren-Tetov. Në pamjet e publikuara, Kurti shihet afër Hysen Durmishit, zëvendës ministrit edhe Libon Aliut, ministrit të infrastrukturës. Aty gjithashtu shihet edhe një person tjetër i cili është Gëzim Sinani. Gëzim Sinani që shihet afër kryeministrit Kurti, Hysen Durmishit edhe Libon Aliut është emër faktikisht i njohur për organet e drejtësisë në Kosovë. Ai ka qenë i dyshuar bashkë me vëllain e tij Sali Sinanin për rastin Brezovica, madje kishte qëndruar edhe në paraburgim në ndyshimet për fajde. Gëzim Sinani u pa në foto edhe me figura të tjera të njohura më herët. Shambull me vllajën e Hashim Thasit, policin Amir Gërgurin, pastaj edhe me politikanët si Agim Veliu në LDK-s e Balim Muharremajn e AK-s. Këtë mund ta gjeni edhe ju shumë lehtë me një kërkim të thjeshtë në Google duke shkruar emrin e Gëzim Sinanit. Se qysh ky person ka arrit me u taku me krejt këto figura edhe çfarë raporti ka pasur me ta, kjo nuk është bërë asnjëherë e ditur. Gëzim Sinani, sipas dosjes së prokurorisë para disa viteve, dyshohej për veprat penale dhënje e rishfetit në ndim, ushtrim indikimit dhe pengim i të provuarit apo procedurës penale. Gjithashtu, së bashku me vëllain e tij, Saliun, Gëzimi u padyshua edhe për fajde. Për të parë nëse rastet janë ende të hapura ose nëse u ngrit akt akuz, ne kemi dërguar pyetje edhe në prokurorinë dhe gjykatën e Ferizaj. Ja çka thuaj në kërkesën e prokurorisë në atë kohë për rastin e Brezovicës. Ekziston dyshimi i bazuar se në vitin 2019 në Brezovicë, komuna Shtërpc ka ndihmuar personin tjetër në kryerjen e veprës penale dhënje e rishfetit. Në atë mënyrë që i ka dhënë 20.000 euro ndërmjetësuesit tani dëshmitar bashkëpunues me qëllim që t'i jap të pandehurit Bratislav Nikolić, që të veprojë në kundërshtim me detyrën e tij zyrtare për të siguruar një leje ndërtimore për një objekt hotelier në Weekend Zonën e Brezovicës, pronë e të pandehurit Xhevdet Shala, kurse i ka premtuar se do t'i jap edhe 50.000 euro të tjera pasi të sigurohet leja ndërtimore. Kështu thuaj në kërkesën e prokurorisë për veprën e parë dhe të dytë penale për të cilën është dyshuar Gëzim Sinani. Ndërkas, për veprën e tretë që ishte akuzuar Gëzim Sinani, prokuroria kishte përshkruar se si Gëzimi ka arritur të hyjë në hollin e gjykatës në Ferizaj dhe të takonte të pandehurin Xhevdet Shala, duke u paraqitur si vëllai i tij. Pra ai e ka mashtruar sigurimin e gjykatës për të atakuar Xhevdet Shalin, i cili ka qenë në korridorin e gjykatës duke pritur gjyqtarin e rastit për ta marrë në pyetje. Gëzimi është dyshuar sipas prokurorisë që i ka kërkuar Xhevdetit që mos më u deklaru për faktet që mund ta inkriminojnë, si dhe i kishte kërkuar edhe fjalkalimin e telefonit për t'i afshirë të dhënat nga telefoni i tij mobil. Sa i përket fajdës, lidhur me një rast që kishte nisur në vitet e pandemisë në Kosovë, Gëzim Sinani dhe vëllai i tij Saliu ishin akuzuar se i kanë shkaktuar dëm viktimës deri në 1.500.000 euro. Ai dyshohet se i kishte shfrytzuar gjendjen e rëndume financiare të viktimës, e cili në pamundësi për me marrë kredi prej bankave komerciale, pra jemi të fol në vitet e pandemisë në Kosovë, kishte kërkuar borxh nga Gëzimi. Ky i fundit ja kishte siguruar viktimës mbi 800.000 euro, sipas prokurorisë, por me kamat mujore apo që një ndryshe si cenc, ku viktima dyshohet se ka paguar mbi 90.000 euro në muaj vetëm kamat mujore të Gëzimi,